Libri i dytë i kronikave. Kapitulli 8. Njëzet vjet pasi Solomoni ndërtoi shtëpinë e Zotit dhe pallatin mbretëror të tij, Solomoni rindërtoi qytetet që Hirami kishte dhënë Solomonit dhe bëri që të banojnë në to bijtë e Izraelit. Solomoni marshoi pastaj kundër Hamath Sobahut dhe e pushtoi. Përveç kësaj rindërtoi Tadmorin në shkretë të tirë dhe të gjitha qytetet e furnizimit që kishte ndërtuar në Hamath. Rindërtoi Beth Horonin e sipërm dhe Beth Horonin e poshtëm. Qytetet fortifikuara me mure, porta dhe shufra, si dhe Bëlaathin dhe tër qytetet e furnizimit që i përkisnin Solomonit, të gjitha qytetet e qereve, qytetet e kalorsis, me një fjalë të gjitha ato që i pëlqyen të ndërtojnë në Jeruzalem, në Liban dhe në tër vendin që ndodhej në nësundimin e ti. Tër njerëzit e mbetur nga Hitejnët, nga Amorejnët, nga Perizejnët, nga Hivejnët dhe nga Jebusejnët që nuk ishin nga Izraeli. Do me thëmë pasarësit e tyre që kishin mbetur pas tyre në vend dhe që Izraelitët nuk ishin mundur t'i shkatronin. Solomoni rekrutoi për punë të detyrueshme deri ditën e sotme. Por nga bijtë e Izraelit, Solomoni nuk përdori asnjë si shërbëtor për punimet e tij. Këta ishin përkundrazi njerëzit e tij të luftës, krerët e udhëzve të tij dhe komandantët e qereve dhe të kalorësisë së tij. Shefat e nënpunësve të mbretit Solomon që kontrollonin popullin ishin 250. Por Solomoni bëri që vajza e faraonit të ngjitej nga shtëpia e Davidit në shtëpinë që kishte ndërtuar për të, sepse mendonte: bashkëshortja ime nuk duhet të banojë në shtëpinë e Davidit, mbretit të Izraelit, sepse vendet ku ka hyrë arka e Zotit janë të shenjta. Atëherë Solomoni afroi holokaustet Zotit mbi altarin e Zotit që ai kishte ndërtuar përpara portikut të tempullit dhe e bënte këtë në bazë të numrit që kërkohej çdo ditë, duke i ofruar sipas urdhërimeve të Mojsiut, të shtunave ku kishte hënë të re dhe gjatë fesave solemne, 3 herë në vit, do me thënë, në fesat e bukve të ndorme, në festat e javëve dhe në festën e kasoleve. Duke u përmbajtur normave të Davidit, atit të ti, a e vendosi klasat e priftrinve për shërbimin e tyre. Levitët në funksionin e tyre të lëvdojnë Zotin dhe të shërbejnë para priftrinve si pas detyrave të përdiqme dhe deretarët si pas klasave të tyre në çdo portë, sepse kështu kishte urdhëruar Davidi, njeriu i Perëndis. Ata nuk u larguan nga urdhëri i mbretit që u kishte dhënë priftrinve dhe levitëve për çdo gjë dhe për thesaret. Tër puna e Solomonit ishte organizuar mirë nga dita që u hodhën themelet e shtëpisë së Zotit, derisa kjo mbaroi. Kështu shtëpia e Zotit u përfundua. Atëherë mbreti Solomon shkoi në Ecion Geber dhe në Elath, mbi bregun e detit, në vendin e Edomit. Hirami me anë të shërbëtorëve të tij i dërgoi anije dhe shërbëtorë që njihnin detin. Këta shkuan me shërbëtorët e Solomonit në Ofir. Morën aty 450 talanta ari dhe ja çuan mbretit Solomon. Kapitulli 9. Kur mbretëresha e Shebës dëgjoi të flitet për famën e Solomonit, ajo vajti në Jeruzalem për ta vënë në provë Solomonin me pyetje të vështira. E shoqëruar nga shumë njerëz, me deve të ngarkuara me aroma dhe me një sasi të madhe ari dhe gurësh të çmuar, ajo shkoi tek Solomoni dhe foli me të për të gjitha gjërat që kishte në zemër. Solomoni u përgjigj të gjitha pyetjeve të saj dhe nuk pati asnjë gjë të fshehur për Solomonin që ai nuk dinte ta shpjegonte. Kur mbretëresha e Shebës pa diturinë e Solomonit dhe shtëpinë që kishte ndërtuar, qellrat e dryezës së tij, banesat e shërbëtorëve të tij, shërbimin e kamarierëve të tij dhe rrobat e tyre, ku përmbajtësit e tij dhe rrobat e tyre, si dhe holokaustet që ai afronte në shtëpinë e Zotit, ajo mbeti e mahnitur. Pastaj i tha mbretit:
Ishte pra e vërtet ajo që kisha dëgjuar në vendin tim, përsa përket fjalve të tua dhe diturisate. Por nuk u besova këtyre gjërave, derisa erdha vet dhe i pash me sytë e mi. E mirë pra, nuk më kishin thënë as gjysmën e vëllimit të diturisate. Ti e kalon famën që kisha dëgjuar të flitet. Lum njerëzit e tu, lum këta shërbëtor të tu që rrinë gjithnjë pranë teje dhe dëgjojnë diturin tënde. Qofti bekuar Zoti, Perëndia yt që të deshi, dhe të vuri mbi frunën e tij si mbret për Zotin, Perëndin tënd. Duke qenë se Perëndia yt e do Izraelin dhe do ta bëjë të qëndrueshëm për jetë, të ka vendosur si mbret mbi të që të ushtrosh gjykime dhe drejtësi. Pastaj ajo i fali mbretit 120 talanta ari dhe një sasi të madhe aromash dhe gurësh të çmuar. Nuk pati kurrë më aroma si ato që mbretëresha e Shebës i dha mbretit Solomon. Shërbëtorët e Iramit dhe shërbëtorët e Solomonit që mbartnin ar nga Ofiri, suallën dhe dru santali dhe gur të çmuar. Me drurin e santalit, mbreti bëri shkallë për shtëpinë e Zotit dhe për pallatin mbretëror të tij. Ai bëri gjithashtu qeste dhe harpa për këngëtarët. Asnjë vegël si këto nuk ishte parë më përpara në vendin e Judës. Mbreti Solomoni dha mbretëreshës së Shebas të gjithë gjërat e dëshiruara që ajo kërkoi. Shumë tepër nga ato që ajo i kishte sjellë mbretit. Pastaj ajo u kthye duke shkuar me shërbëtorët e saj në vendin e vet. Pesha e arit që Solomoni merrte çdo vit ishte 666 talanta ari, përveç atij që merrte nga tregtarët dhe tër mbretërit e Arabisë dhe qeveritarët e vendit, i sillnin Solomonit ar dhe argjend. Mbreti Solomon urdhëroi të bëhen 200 buroja të mëdha për arit të rrahur, duke përdorur për secilin prej tyre 600 cikla ari të rrahur dhe 300 buroja prej ari të rrahur, për secilin prej tyre përdori 300 cikla ari. Pastaj mbreti vendosi në pallatin e pyllit të Libanit. Mbreti bëri gjithashtu një fron të madh prej fildishi që e veshi me ar të kulluar. Froni kishte 7 shkallza dhe një stol prej ari që ishin të lidhura me fronin. Kishte kra në anët e fronit dhe 2 luan rinin pranë krave. 12 luan rinin në të dy anët e skajeve të 6 shkallzave, asgjë e tillë nuk ishte bërë në një mbretëri tjetër. Të gjitha kupat për pije të mbretit Solomon ishin prej ari, madje edhe ato të pallatit të pyllit të Libanit ishin prej ari të kulluar. Në kohën e Solomonit, argjendi në të vërtetë nuk ishte asnjë vlerë, sepse anijet e mbretit shkonin në Tarshish me shërbëtorët e Hiramit, dhe njerëz do 3 vjet vinin anijet e Tarshishit, duke sjell ar, argjend, fildish, majmun dhe pallonj. Kështu mbreti Solomon u akaloi për pasuri dhe dituri të mbretërve të dheut. Të mbretrit e dheut kërkonin praninë e Solomonit për të dëgjuar diturin që Perëndia i kishte vënë në zemër. Secili prej tyre i çonte dhuratën e vet, sende argjendi, sende ari, rroba, armë, aroma, kuaj dhe mushka, një sasi të caktuar çdo vit. Solomoni kishte 4.000 stalla për kuaj dhe për qeret dhe 12.000 kalorës që i shpërndau në qytetet për qeret dhe në Jeruzalem pranë tij. Kështu ai sundoi mbi tër mbretrit nga lumi deri në vendin e filistejve e në kufi me Egjiptin. Mbreti veproi në mënyrë të tillë që në Jeruzalem argjendi ishte i rëndomt sigurt dhe kedra të bollshëm si fiku e Egjiptit në fusha. Solomonit i sillnin kuaj nga Egjipti dhe nga të gjitha vendet. Pjesa tjetër e bëmave të Solomonit, nga të para deri në të fundit, a nuk janë vallë të shkruara në librin e Nathanit, profetit, në profecinë e Ahijahut, nga Shilohu, dhe në vegimet e Idos, shikuesit, mbi Jeroboamin, birin e Nebadit? Solomoni mbretëroi në Jeruzalem mbi tër Izraelin 40 vjet. Pastaj Solomoni pushoi bashkë me etrit e tij dhe varros në qytetin e Davidit, atit të tij. Në vend të tij mbretëroi biri Roboami. Dëgjuat lexim nga libri i dytë i Kronikave.